Mirë Asmon, Osman, Asmon, Osman. Po dal në TV, akoma s'më besohet, se tiku i Valës shumë po shikohet. Tani u bona VIP, po më shikon dhe fshati, se mu 12 do më rri sahati. Krejt vëmendja ke unë, apo jam tu ja fut kot? Thoni krejt po, se si i bërka i zot. Se lek që erdha këtu, veti pagova, të paktën ti them robi që fitova. Ca mërqoni përballë jush, a? Normal si jeni juria, edhe jeni vipa. Për herë kur pi longje, për herë përdor pipa. Se kam ardhë në Tiranë, gjithë me i sfidu. O, bëj me goj kot, se unë s'kam për të fitu. Të paktën kam publikun, apo jeni të qesh për zorit, se gjithë ato ke shtëpia, ulin zërin e televizorit. Kam bo shumë shpenzime, se çmimet si kam dit. O, ja futa kot, se këta robe vesh për dit. Dhe fjalën e fundit, normal që do thot juria, Osman ti ke Valës, po hike drejt ke shtëpia. Që ta din gjithë shqiptarët, unë jam një shmak, se nga 100 km larg, unë dukem si zambak. Po. O Drin, me që po të qof këtë drejt, krijova i diçka për ty, se. Po. Ore Drin, ku i ke rrobet e tuja? Se sa herë ndel në televizor, i bë reklam rrobeve të huja. Drin! E, bukur. Bravo. Bravo. Vikena, si i hap sytë aq fort? Ta ka thonë dhe juria. O, mos u habit aq shumë, se ka bërë të trem fëmijëria. Për Holtën. Në Facebook ti Holta Kolaneci, e këtu Holta Dulaku. Po e ke, a jeti Holta producenta i gruje se na ngriu gjaku? Ajo jam, ajo, Kolanec jam, Kolanec. Për Kristin. Dy fije flokë ere burr, pse i ke aq fiksim? Apo je kompozitor, a? Dhe me bo ekspozim. Për zotin Goni. Si je aq serioz tu more burr, apo s'është emisioni jot? Po na thuj një gjë për qesh, mos ja fut kot. Pse, pse e sha Salën? Prej atij e more famën. Zot na ruj. Ti si jas me Ramën? Të mund ndjevin ju ndonjë temë që të krijoj kështu me rim, çfarë doni ju se ndoshta kështu s'më besoni. Po, shumë mirë. Ja, na thuaj një gjë për Tusike Valës. Tusike Valës. Për show-un. Po, të shi, unë do e krijoj këto, të shtrihem? Jo, shtriu, shtriu, shtriu. Shtrihem to. Shtriu, shtriu. Jo, jo, për desa të ndihmon shtriu. Do do të ulesh këtu dhe ta shkruash. Po ja se më ul aty s'kam Shtriu, shtriu, po. Shtriu se e më bukur. Po, shtriu, ha? Shtriu. Hajde shka me shohin njerë. E ka vërtet ai, hajde në qikë më më aty. Shtriu, Kristi, shtriu. Po na shanë, Olta? Se jam kurioze. Shak, që do shash? Ka përshtypjen po e marrë në mira. Po, ato kam frikë dhe unë. E di pse po më pëlqen apo jo? Ky shkruan, unë s'lexoj asnjë gërm se dua syzat. Qa shkrimi ka ky? Llafet mira, a? E bën Kisha tani. syzat i kisha lexuar. Shkrim doktori ka. Dy e gjysëm. Bravo, bravo. E zeza do ta Tani ulë si këtë, do se ulesh s'hypi se dot. jam Nuk kurioze. ngjitëm dot. Unë them, Pritet ta ul shpërjej, të stolit shërbejmë. pastaj. O, zot, sa të ventile kam këtë shok. Ta ula. Thank you. Tani ngrija. Ulu. Tani I ngrej, ngrito. ta ngrej. Tani po i ngrej. Bravo, bravo Osman. Mos folni E di si prapa. qef ai tash? Jo, jo. Ai Çoj, frym- çoj, çoj si kokën, çoj. Ai frymëzo, ore. A pra të ndiku gjaku. Bledi na fal se kemi marrë kot. Sot. Linzet kemi vënë vështirësi. Ti Vikena. Jam të pot mish. Uf. Po. Faleminderit. E në unë që erdha këtu, me kapi emocioni, të paktën ju të publikut më mbroni, du të bëhem dhe unë VIP. Si ju, he pra thoni po, se kot s'jam këtu. E lash to se ju s'më dhatë më kohë. Një orë. Një orë atje shtrirë, shkruajte kaq vargje? Po shtrim, më shumë dhe në mu harxhu koha tu gjetë pozicionin se sa të kryu. Edhe, Po ti sheshtin me- edhe doja t'ju thoja që qesh një çikë se unë s'kam për t'ju hymë stomak për t'ju bo mi qesh. Qesh një pak. Faleminderit. Ju bekoftë Zoti. Si ishte puna flokëve të mia herë? Osmani ishte Dy shumë fije simpatik. flok erë burr. Si ke aq fiksim? Je kompozitor, a? Da me bo ekspozim. Bravo. Allah. I pëlqeu, Kristi, i pëlqeu. Ishte reale. Ishte reale. I kam fiksim. Osman, Po. Unë di dhe të kërcej në plan, a? qa di të bësh tjetër? Kërcej në plan. Qi? Kërcej në plan. Kërce, kërce. Po jo, jo. Pse, kam Ne e seriozisht, pse? vlerësojmë. Sot unë e vlerësoj për këtë që bëri. Unë Jo, them jo, të kërce po pak tha- na plon, pra. Jo, po më shtjellni gjitha nga pak edhe të bëhet një regjia, lutem, na na ploni, çu prapë, pak, sa të Goni, pak, jo, të lutem, 30 sekonda, pse? S'ka nevojë për regji. Ore, ka mundësi. Ja. As. Mjafton, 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 mjafton. Naploni, Naploni ishte ky, ë? Napoleonin, ë? Dëgjo, kur kërcen Naploni do dalin patjetër brekët? Brekët. E, po të shi, ç'me bë se jena të uzjat të urrit, të urrit e emrit, të urrit. Do më duke u rrit i rrit edhe Urrit dhe brekët emri. se s'e marroj. Dhe dhe emri të urit. Po se kështu ishte pra. Gjatë është shkurtuar bluza. Ah, po mirë pra se se kuptova avash. E pra. Po mi Osman, nga ishëm Durrësi the, Ishmi Durrësit, po. Ishmi. Ishmi të jetë krenar për ty. Faleminderit. Po. Bravo. Je-